Bismillahi Rahmanir Rahim Elhamdulillahi Rabbil Alamin Wa salatu wa salamu Ala ashrafil anbijai wal mursalin Nebijina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama teslimen kethira Amma ba'd Me emrin e Allahut të Gjithëmëshirshmit Mëshiruesit, falënderojmë të Madhin Zot, mirësitë, bekimet dhe mëshira e Tij qoftë mbi të dashurin e Tij dhe të dërguarin e Tij Muhammedin sallallahu alejhi wa sallam, si dhe mbi të gjithë ata besimtarë dhe ato besimtare që ndjekin dhe e pasojnë rrugën e Tij deri në Ditën e Kiametit. O Allah, Zot, nuk kemi dije tjetër përveç se dijes që Ti na ke dhuruar, Ti je i Gjithëdituri dhe Ti je i Urti. O Allah, Zot, na bëj dobi me atë që na mëson e na mëso atë që na bën dobi e na e shto diturinë dhe urtësinë. O Allah, Zot, bëje atë që ne mësojmë e ua mësojmë njerëzve argument dhe dëshmi për ne Ditën e Kiametit, bëje ndërmjetësim për ne Ditën e Kiametit, atë ditë ku nuk bën dobi asgjë, vetëm se kush i vjen Zotit me zemër të pastra, me zemër të pastër dhe me vepër të mirë apo me vepra të mira, qofshim prej këtyre njerëzve. Amin. Me shpresën e të Madhit Zot po filloj me pyetjet të cilat janë të rezervuara, po nëse vëllezërit ose motrat kanë ndonjë pyetje direkt, mund të na e thonë. Është një pyetje faktikisht që mund të ketë ardhur disa herë këto ditë dhe zakonisht Sa herë që vjen puna e Fitër Bajramit apo sa herë që vjen puna e Kurban Bajramit, hasim në këtë pyetje që është autoktone, nuk besoj se mund të bëhet në ndonjë vend tjetër të botës kjo lloj pyetje, përveç se në trojet tona. Dhe pyetja konsiston në atë që, siç është shembulli i kësaj, Njoh një nënë me dy jetime dhe kemi shpreh dëshirën që të hollat e kurbaneve t'ua japim atyre. A është e mundur apo jo? Sepse disa më thonë mundet dhe disa thonë nuk mundet. Një pyetje tjetër e ngjashme që është i kam sjellë për kuriozitet, a bon paret e kurbanit me i çu në jetima, pra me ua dhon jetimëve. Pra vdesin soji jonë që kurbanat lekët e kurbanave t'ua japin ose njerëzve të varfër ose jetimëve, amo jo me bo kurbana se shumë kurbana po bohen për shembull. A bon me ja dhon jetimëve? A bon me ja dhon të varfër? A bon me i çu ke njerëzit në nevojë? Pra nuk ka mbet në botë se çfarë me dhon për jetimat, as çfarë me dhon për njerëzit në nevojë, as çfarë me dhon për të varfrit vetëm se lekët e kurbanit. Se gjallë në botë me qit lek prej xhepi për jetimat apo për të varfrit, për kështu rast tjetër s'bohet fjalë. Ama lekët e kurbanit Siç ndodhte ke Fitër Bajrami, a bon që lekët e fitrave t'ua japim njerëzve në nevojë, amo mos t'i nxjerrim fitrat? Ne duhet të kuptojmë se kurbani është obligim familjar, një obligim që nuk lirohet njeriu edhe sikur të japi gjithë pasuninë e tij për të varfrit. Pra sikur njeriu të japi gjithë pasurinë e tij për jetimat, gjithë, komplet ta boshatisi arkën e shpisë, apo xhirollogarinë bankare për jetimat apo për të varfrit, nuk lirohet nga kurbani, kurbani është obligim për çdo familje. Dhe nuk ka mbet puna e jetimëve dhe të varfërve vetëm me ju dhon lekë kurbani. Jetimët dhe të varfrit duhet kujtohen gjithmonë dhe s'duhet prit puna vetëm a t'ia japim lekët e kurbanit. Kështu që gjëja më e mirë që mund të bësh ti në këtë kohë është kurbanin ta bësh, ta therësh edhe t'ua çosh kurban jetimave, t'ua çosh kurban njerëzve në nevojë, t'ua çosh kurban fukarenjve. Jo me i çu lekë, me çu lekë nuk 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 e shlyn detyrimin e kurbanit. Vetëm në një rast, Nëse ti i çon lekë dhe i thu, me këto lekë duhet të boni kurban dhe ata pranojnë, se ndoshta ti i çu lekë me bo kurban dhe ai thotë s'kam mundësi me bo kurban, po po laj dritat, po laj borxhet. Ty s'quhet kurbani, në qoftë se ai nuk thotë po dakord. Po tha ai po dakord e bëj unë kurbanin për ty mbaroi historia, ti këtu e ke shly detyrimin ndaj Zotit. Po në qoftë se ai nuk bën kurban, është problemi i atij pastaj. Kështu që detyrimi i kurbanit dhe se njeriu nuk bie kurrë nga detyrimi i kurbanit, fare. Sado që të japi nga pasuria e tij edhe sikur të japi gjithë pasurinë e tij. Çdo familje obligohet që të bëjë kurban, nëse i ka mundësitë ekonomike. Nëse i ka mundësitë ekonomike. Lexova në një faqe nuk i humb dikujt namazi me xhemat vetëm se për shkak se ai ka rënë në një gjynah. O vëllezër këto fjalët këto thëniet e ka thonë filani prej dijetarëve apo filan nuk janë argumenta fetarë të patjetërsueshëm. Dikush e ka thonë kështu. Por nuk është se ka thënë Zoti në Kur'an, por e ka thënë pejgamberi alejhi salatu selam. Ore mund ta lejë njeriu namazin me xhemat se i ndodhi iu prish goma makinës. U përplas me biçikletë. Kishte i punë për të mbaru. Kjo lidhja e gjërave patjetërsisht me njëra tjetrën dhe dalja në përfundime thuti që kjo fjala ka zbrit nga nga i madhi Zot. Kush e ka thënë këtë thotë? Ka thënë Ibn Asakir thotë në Tarih në librin Tarih ed-Dimashq. Ibn Asakir, një prej dijetarëve i cili ka jetuar para 10 shekujsh. S'mund të merret fjala e tij argument. Ai ka thënë se për një i cili i bëhet ë na, e natyrshme një gjë e tillë. Pra nuk duhet marrë kjo fjala sikur me qenë Kur'an edhe unë që mungova herë do të thotë se patjetër kam bërë gjynah, po duhet bë patjetër një lidhje. Jam një vajzë e re dhe për herë të parë jam bërë nënë dhe nuk e di se se më thonë njerëzit është gjynah të qethësh bejbin pa mbushur një vjet dhe kur unë e laj bejbin më thonë mos e laj ditën që ka lindur mos e laj të martave edhe të hënën se është gjynah mos i prit thonjtë mbas ditës se është gjynah dhe shumë të tjera më thojnë është gjynah është gjynah do e doja një përgjigje nga juve. Të gjitha këto janë gjëra për të cilat nuk ka argument. Stresi zero dhe larg këtyre muhabeteve. Këto janë pralla që s'kanë argument nga feja e Zotit. Asgjë nga këto që janë përmend në këtë pyetje. Në lidhje me kurbanin, ne me burrin kemi bo nijet me e pre një kurban mbase nuk kemi mbase nuk kemi fëmijë dhe desha me ju pyet a, a mundet me e pre ditën e Bajramit ose ta presim më herët dhe ta shpërndajmë ditën e Bajramit? Njeriu mund të bëjë kurban kur të dojë dhe si të dojë. Po Kurban Bajrami nuk quhet Kurban Bajram nëqoftëse nuk bohet për Bajram mas Bajramit. Ditën e parë mas Bajramit, ditën e dytë, ditën e tretë dhe ditën e katërt deri në namaz të akshamit. Në këtë rast kemi të bëjmë me atë që quhet Kurban Bajram. A dikush do me bo kurban me nijetin e sadakas, që Zoti i Madh t'i zgjidhi një situatë, siç është për shembull janë pa fëmijë dhe do me dhënë si sadaka, që Zoti i Madh këtë sadaka ta bëjë sebep. Ti këtë mund ta therësh i ditë para Bajramit, dy ditë para Bajramit, i javë para Bajramit, nuk ka problem, nuk ka lidhje. Por i gjo duhet me ditë, nuk ekziston kurban për të ngel shtatzënë, nuk ekziston në Islam. Diçka që quhet kurbani, meqë s'po ngel gruaja shtatzënë, po bëjmë një kurban. S'po i del shpirti plakut apo plakës, po bëjmë një kurban, nuk ekziston. Që mos të mori i vdekmi që ka vdek për ditë hone apo i ditë tjetër, që mos të mori tjerë mrapa, thuti që ky është ai meleku i vdekjes që tërheq shpirtrat, të bëjmë një kurban që ta presim këtë muhabet. S'ekzistojnë këto gjëra në Islam, nuk ekzistojnë këto gjëra në Islam. A në qoftë se ti e bën me nijetin e sadakas, atëherë hajër inshallah. Sepse ne themi mund të jetë ndonjë sëmundje dhe sadakaja, lëmosha shëron sëmundjet dhe zgjidh ndoshta ato ngushtësitë në të cilat mund të ketë rënë njeriu. Kjo është ok, pastaj nuk ka problem. Po nuk ekziston, thjesht duhet me e kuptu. Nuk është kaq e thjeshtë puna. Bëj kurban meqë s'ngel shtatzënë. S'ekziston kjo gjëja, s'më i vend. Nëna nga babai ka kaq muaj që ka ndruar jetë. Një shok më ka dërguar ftesë për dasëm. A bën që unë të shkoj dhe të festoj me të dhe të kërcej? Pasi në familje kemi pasur edhe krisje. S'lejohet, nuk lejohet. S'ka lidhje kjo me të vdekmen, po ideja është nuk lejohet në ato dasma ku ka haram, neve nuk na lejohet të prezantojmë. S'ka lidhje kjo ka mush 6 muaj apo ka mush vitin, sepse prap në besytnitë autoktone është që kur vdes dikush për një vit në atë shtëpi s'duhet bëhet dasëm, s'duhet bëhet gëzim etj etj. Kjo nuk ka lidhje me fenë e Zotit, kjo nuk ka lidhje me fenë e të Madhit Zot. Po unë thash s'bën duke pas parasysh ça bëhet nëpër dasma, jo se ka lidhje kjo me gjashtëmujshin apo me vitin. Babit i kanë dhënë në këmbim të lekëve që duhet të merrte për punën i kanë dhënë dhuratë një qingj tre muajsh. A bën që ta therim për kurban atë qingj a pranohet jo. Qingjat duhet të jenë gjashtë muaj e sipër. Dhitë duhet të jenë një vit e sipër. Mushqerrat duhet të jenë dy vjeç e sipër. Po kështu edhe bullicat, dy vjeç e lart. Kështu që në rastin e qingjit tremujorësh nuk pranohet kjo gjëja. Si kurban. Kështu mund ta boni kurban me hongër mish me u kënaq, po kurban bajram nuk bëhet. A i mbaj dot agjërim ditët e 10 ditë 10 ditët e Dhylhixhes me dy qëllime bashkë me zëvendësimin e ditëve të Ramazanit të bëj edhe 10 ditëshin e Dhylhixhes. Kanë thënë dijetarët koha më e mirë për të shlyer ditët e Ramazanit është 10 ditëshi i Dhylhixhes. Koha më e mirë e vitit për të shlyer ditët e Ramazanit është 10 ditëshi i Dhylhixhes. Ato faktikisht janë 9 ditë, po kështu i ka ngel emri 10 ditëshi i Dhylhixhes. A bën në këtë rast që t'i bëj me dy nijete, pra edhe Ramazanin edhe 10 ditëshin e Dhylhixhes, nuk ka nevojë. Bëhet vetëm nijeti i Ramazanit. Automatikisht ti je në 10 ditëshin e Dhylhixhes. Është njësoj sikur dikush të thotë, a bën që në Ramazan, për ditë të hënë dhe për ditë të enjte, të bëj dhe nijetin e Ramazanit, po edhe nijetin e të hënës dhe të enjtes. Themi s'ka nevojë, se je për ditë të hënë dhe për ditë të enjte, nuk ka nevojë me bo dy nijete. A bën që në Ramazan, me datë 13 dhe 14 dhe 15 Ramazan, bëjmë edhe nijetin e Ramazanit, po meqë jemi edhe në ditët e bardha, ti je në ditët e bardha, nuk ka nevojë me bo nijet. Pra angazhimi me Ramazan është më i rëndësishëm se sa angazhimet e tjera dhe këtu në këtë rast angazhimi i motrës besimtare apo i vëllait besimtar me Ramazanin në këtë 10 ditësh është shumë më i rëndësishëm se sa thjesht se po ikën syneti i agjërimit të këtyre 10 ditëve. Thotë nesër fillon edhe me të vërtetë kështu i qëllon fiks kjo pyetja, nesër është 28, po nesër është dita e parë e 10 ditëshit të Dhulhixhes. Nesër fillon agjërimi i 10 ditëshit të Dhulhixhes. Pra për ata që mund ta shohin këtë video nuk e di se kur, jemi sot në datën 27 maj vitit 2025. Domethënë nesër 28 maj vitit 2025 hyn dita e parë e 10 ditëshit të Dhulhixhes. Thotë nesër fillon agjërimi prej 10 ditësh, Allahu ta shpërbleftë dhe na shpërbleftë gjithëve. Zoti na i pranoftë, amin. A më tregon pak orarin të lutem? Orari është shif kalendarin. Shiko kalendarin. Simas kalendarit ec. Aty ku thotë imsaku ndërprite, aty ku thotë akshami çele. Pra është i njëjti kalendar si në Ramazan funksionon në të gjitha ditët e vitit. Kam dëgjuar në ligjëratën tënde rreth therjes së kurbanit se nuk pëlqehet shkurtimi i flokëve për ata që do të bëjnë kurban. Tani kjo vlen për atë që e ther kurbanin apo më përfshin edhe mua që do të paguaj atë që do të bëj kurban. Po vlen për të dy. Ai që e bën kurbanin vetë për veten e vet, po vlen dhe për atë që ngarkon dikë që të theri kurban për të. Pra ai nuk e bën vetë, po ngarkon dikë që të bëjë kurban për të. Pra e kap i njëjti gjykim, i njëjti ligj. Nëse gruaja prej pasurisë së vet e ther kurbanin, a lirohet burri nga përgjegjësia? Nëse ajo e bën me nijetin për familjen, po. Për shembull, gruaja thotë, o burrë, kurbanin këtë vit do ta paguaj unë me lekët e mia. A bie obligimi i kurbanit për familje me këtë rast? Bien obligimi i kurbanit për familjen me këtë rast. E rëndësishme është të bëhet një kurban për familje dhe nuk ka problem se kush i paguan. Mund t'i paguajë dhe djali lekët. Mund t'i paguajë dhe dikush tjetër. Mund t'i paguajnë dhe të gjithë bashkë. Pa, fusin për shembull nga kaq lekë, të gjithë anëtarët e familjes për qejf. Edhe bëhen të gjithë ortak në bërjen e kurbanit, nuk ka asnjë lloj problemi. Kam dy vajza dhe për asnjërën nuk kam prerë kurban. A është patjetër? Pra me bo kurban për dy vajzat? Se burri po më thotë në kohët e vjetra nuk kanë pas bërë kurban për fëmijët, kurse tani në këtë kohë janë krejt demek biznese i kanë bo. Dhe me flokët një javë para lindjes mas 14 ditëve me i dhanë sadaka, po unë i kam çu këto pare tek një familje dhe kom bo nijet për çikat e mia, ja kam dërgu një familjes. Për lekët e flokëve nuk ka problem, se e shef sa sa peshojnë flokët dhe i çon sadaka je në rregull. Ndërsa për sa i përket kurbanit ka dy mendime dijetarësh, ka një mendim që thotë duhet bo kurban patjetër për çunin dy kur janë mundësitë, se ndoshta s'ke mundësi kur lind fëmija, po më vonë, dhe për vajzën një. Në këtë rast dy vajza, dy kurbane. Dhe ka një mendim tjetër që thotë kjo është synet. Pra është mirë dhe e pëlqyeshme, po nuk është obligim. Pra janë dy mendime. Hadithi thotë çdo prind është peng i kurbanit për fëmijën e tij. Kështu që nga ky hadith kuptohet se është detyrë dhe obligim. Unë dhe burri dhe djali punojmë, a duhet ne me pre secili për vete kurban e me pagujt, apo mjafton një? Nëse arka e familjes është një, atëherë mjafton një kurban për gjithë familjen. Nëse jeni me arka veç e veç, për shembull ti me gruan e keni në vete arkën dhe shpenzimet tuaja dhe çuni faktikisht funksionon vete, nuk e lidh asgjë me ju, atëherë atëherë obligoheni për dy. Ama në qoftë se arka e shpenzimeve dhe harxhimeve është një dhe menaxhohet nga një dorë për gjithë familjen, atëherë obligohet vetëm një kurban. Argumenti, Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem ka pas nëntë kurora nën veten e tij dhe ka bërë për nëntë kurorat një kurban. Hadha li Muhammedin wa ali Muhammed. Ky kurban është për Muhammedin dhe familjen e Muhammedit. Nuk i ka thonë Hafsës apo Aishes apo nënave të tjera të besimtarëve që të bëjnë secila kurban. Ka bo një kurban për të gjithë kurorat nën nën të, sallallahu alejhi wa sellem. Kështu është puna. Ushqimet, ëmbëlsirat më saktë, që përmbajnë një sasi të ulët të alkoolit, a mund të konsumohen nga ne besimtarët? Nëse është gatuar dhe është tjetërsuar, s'ka problem. Ama në qoftë se është lënda e alkoolit aty, është prezente, atëherë nuk bën. Pra gjithë ideja është tek transformimi. Nëse është transformuar totalisht dhe është sasi e vogël, nuk ka problem. Ama në qoftë se është alkooli aty prezent, siç janë disa ëmbëlsira që e kanë brenda, po është lëng, edhe i vjen era likerit apo era e alkoolit, atëherë themi këtu nuk lejohet, është haram. Hoxhë e na që s'kena mundësi Me ba kurban a e kemi gjynah? Pra ai njeri që s'ka mundësi me bo kurban a ka mëkat tek Zoti? Jo. Allahu thotë në Kur'an, La yukellifullahu nefsen illa wus'aha. Allahu s'e ngarkon njeriun tej dhe mbi mundësitë e tij. Madje pejgamberi sallallahu alejhi wasallam e ka parashikuar këtë situatë nga Zoti i gjithësisë dhe bëri dy kurbane. Tha, ky është një kurban për Muhamedin dhe familjen e Muhamedit, sallallahu alejhi ve sellem, ndërsa ky kurbani tjetër është për çdo kënd nga ymmeti im nga pasuesit e mi që nuk ka mundësi të theri kurban deri në ditën e Kiametit. Pra, për ata që s'kanë mundësi e ka therë Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem kurbanin për ta. Kam vajzën 12 vjeçare dhe është shumë e interesuar për fenë tonë islame. Gjithmonë mundohem t'i shpjegoj për fenë. Më bëri një pyetje që nuk kam njohuri sa duhet. Përse nuk ka pasur femër profete? Jam shumë e hutuar për këtë pyetje se më ka gjetur të befasuar. Hajr inshallah, shumë befasume, shumë pyetje e fortë, shumë. Pyetje shumë e fortë kjo. Nuk ka pasur femër pejgambere sepse femra ka natyrë dhe përgjegjësi të tjera. Femra për shembull është më e përmuajshme. Femra për shembull mbetet shtatzënë. Femrës i thotë burri rri në shtëpi, bën punët e shtëpisë për shembull e ku dëgjon etj etj. Jo thotë kjo se unë do të dal të ftoj njerëzit në fe dhe në besim. Duhet ulet me burrat, duhet bojë debat. Etj, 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 etj. Pra ka 1.044.000 përgjigje për këtë pyetje, që je befasu dhe ke ngel kështu. Mos e merr me stres, nuk është një pyetje e vështirë, po thuj që femra ka punë të tjera për të bërë, ka obligime të tjera, kush do t'i edukojë fëmijët, kush do i rrisi, kush do i japi gji, kush do Pra janë shumë gjona që i bën femra dhe nuk i bën dot burri. E po të ishte femra që del që merret me këtë punë, i bjer që burri pastaj të rritet të bojë punët e shtëpisë. A duhet të agjërojmë para Kurban Bajramit në këtë 10 ditë se kështu kam ni. Elhamdulillah që të paska ardhë pak nëse informacion. Nuk është duhet, po është synet, është mirë, është sevap, është shpërblim. Nuk është duhet, po është mirë me agjëru në këtë 10 ditësh. Mundësisht të nënta ditët, pra bashkë me ditën e Arafatit, mundësisht çfarë të kesh mundësi prej këtyre ditëve, po minimumi të paktën ditën e Arafatit nuk duhet ta neglizhosh. Pa dashje pa e parë mirë orën, e fala jacinë para kohës, me mendimin që ka qenë jacia, tani çfarë të bëj se s'kishte hy koha. Përsërite, me buzëqeshje. Përsërite duke buzëqeshur. A mund të prehet kurbani me paratë e gjithë familjes secili nga pak a është e lejuar kur dihet që jetojmë gjithë bashkë dhe paratë i kemi të përbashkëta si familje? Po. Mund ta bëni të gjithë nga pak. Të lehtësoni dhimbjen. Duke marrë shkas nga ngjarjet e fundit, a është haram me t'rraf gruaja hoxhë? Prandaj duhet me qenë të kujdesshëm se të kërcet shpulla në avion. E rëndësishme, normalisht në natyrën e familjes islame këto gjëra nuk ekzistojnë. As me rraf burri gruan, po as me rraf gruaja burrin, nuk ekziston sepse në islam burri është i rëndësishëm shumë. Burri është xheneti dhe xhehenemi yt, i tha pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem një gruaje e cila po ankohej kot për burrin e vet. Kajherë ankohen të kot dhe ato të shkretat. Kështu që haram është, s'ka dyshim, po edhe e kundërta me e rraf burri kot gruan është haram. Larg dhunës, ne jemi kundër dhunës. Baba më ka vdek për ditë premte, por e kemi varros shtunën. A ja kemi humb atij mundësinë për të shpëtuar nga nga gjykimi i natës së varrit? Çdo njeri që vdes ditën ose natën e të premtes, ai është i ruajtur nga dënimi i varrit, pavarësisht se kur varroset, qoftë se ka qenë besimtar, qoftë se ka qenë besimtar. A mundet përmes parave me u bo sihiri? Sihir ka për qëllim magjinë, pra a mundet që dikush të jep nej lek, pare, dhe ke kjo pare ai të ketë bërë diçka? Mund, mund. Magjia mund të bëhet në çdo lloj gjëje, s'ka lidhje. Mund të bëhet në libër, mund të bëhet në rrobën që të jep, mund të bëhet mund të bëhet në gjithçka që të ka prekur ty dhe ka rënë në dorë të këtyre që i mallkoftë Zoti magjistarëve. Edhe pastaj fillon historia. A ka dert, a pranohet namazi mas shtatëdhjetave? E para namazi duhet falet sa të jemi gjallë, 70, 80, 90, 110, 120. Namazi duhet falet sa të jemi gjallë, kjo është e para. A pranohet mas 70, pranohet që të shke me të madje më shumë. Pra përderisa njeriu mashallah në moshën 70 vjeçare fal namaz, ku ka më mirë? Si s'pranohet, pranohet që të shke me të. E Zoti i rujt ata të cilët e i forcoftë ata të cilët në këtë moshë falin namaz. Jo po si i bëhet për shembull se duket sikur rrjedh diçka pastërtia, duhet të falin namaz. Edhe nëse ju rrjedh diçka, edhe nëse kanë problem me pastërtinë, duhet të falin namaz. Përderisa njeriu e ka logjikën, e ka arsyen, duhet të falin namaz. Nuk lirohet njeriu nga namazi vetëm po vdiq. Edhe me qenë i pamundur duhet të falet ashtu i shtrirë, i paralizuar, i lidhur. S'bie ndonjëherë namazi nga muslimani. Pra nuk lirohet besimtari nga namazi vetëm se po vdiq. Në jaci, synetin e parë që ka 4 rekate, duhet me i fal apo të fillojmë direkt me farzin? Jacia nuk ka synete të parme në mendimin më të saktë të dijetarëve. Po ja u thirr ezani, çfarë do të bëjmë ne? Fal 2, 4, 6. Mund të falësh 4 rekat. Po jo me nijetin si synetet e jacisë. Namaz vullnetar, namaz vullnetar, mund të falësh 2, mund të falësh 4, mund të falësh 6. Po e, mendimi më i saktë është se nuk ka jacia synet përpara. Ka vetëm një hadith dhe ky hadith është nga një sahabi dhe hadithi është i dobët, pra nuk është i saktë. Kështu që s'ka synete përpara jacia. Ndalimi për prerjen e thonjve dhe heqjen e qimeve a ndalohet edhe nëse e paguan me para kurbanin? Po, u bo si pyetje më përpara, po, edhe për atë që jep para. Pra nuk e bën vetë, po unë po paguaj për kurban, më përfshin dhe mu ndalesa. Kemi nisur të falim 5 vakte namaz, mirë po problemi është se ndonjëherë më ikën kohët e namazit dhe nuk jam i sigurt. A guxoj ta fal për shembull një orë apo dy orë apo tre orë mbasi ka kaluar koha e namazit? Namazi ka një kohë që fillon dhe mbaron. Për shembull, sabahu fillon orën, për shembull themi 4, mbaron 5 e gjys. Dreka fillon orën, për shembull le themi 1 dhe mbaron orën 5. Ikindia fillon 5 dhe mbaron orën 8. Akshami fillon 8, mbaron orën 9 e gjys apo 10 pa çerek. Jacia fillon 10 pa çerek dhe është deri sa. Pra ke kohë, në mrena kësaj kohe mund ta falësh namazin. Nuk është kusht patjetër sapo thirret ezani. E rëndësishme është mos të futet namazi tjetër. Po u fut namazi tjetër do thotë që ty të ka kalu koha e namazit. Jam në bisedime me një djalë, mirëpo ai po më kërkon para ose dhurata. Po je pa men, vazhdo ipi pare këtij djalit që po flisni dhe po njihesh me të. Ka ca njerëz të tillë të sëmurë që në momentin që shef në një lloj afrimiteti fillon dhe kërkon para. Tani kjo pyet a t'i jap, po nuk pate mend, jepi. Po nuk po qe pa mend, po qe në rregull nga mend, bëj bllok. Edhe subhanallah, kjo e folmja nuk është kështu siç mendon dikush. Nëse dikush të flet dhe kërkon që të njihet me ty apo të krijojë raporte, menjëherë orientohet tek prindi. Nuk ka pse me vazhdu në muhabete, në gjona dhe ja, kërko para. Mund të shantazhoj me mesazhe, me gjëra. Pse me e çu veten deri në stres dhe pse me çu veten deri në siklet? Shumë mirë, faleminderit. Për çdo gjë ky është numri i babit tim. Dhe babi e merr djalin e ul, flet me të, pastaj nëse babai e shef që është tamam njeri serioz, krijon mundësinë për t'u ulur me gocën e tij. Nëse babai e shef që ky është. Mashtrus, si puna këtij që kërkoka pare, ja pret rrugën që fillim. Por për mendimin tim duhet prerë kjo rrugë, kjo formë komunikimi, edhe kujdes me këta njerëz, kujdes me këta njerëz. Kam një djalë dhe u bëva 3 vjet e gjysëm që nuk kam ngel shtatzën. Vjehrra ime ka shku në tyrbe dhe shehu i ka thënë që merre një pe dhe lidhja te barku kur të flejsh. Edhe burrit, pra një pe mua dhe një pe burrit. Unë nuk i besoj këtyre gjërave. Mirëpo vjehrra po më thotë pash Allahun bëje. Se do të ndihmoj dhe unë ja bëj rrafsh, po faktikisht nuk e vej. Vajtja ke këta njerëz, siç është rasti vajtja në tyrbe tek shehu dhe shehu thotë lidh pej me nyja, kjo është shirk, idhujtari. Neve nuk na lejohet si musliman të shkojmë në vende të tilla, nuk na lejohet. Allahu thotë në Kur'an, "Wa anna al-masajida lillah", xhamiat janë ngrit për Allahun, xhamiat. Nuk ka gjë tjetër, nuk ka përmend Zoti alternativë B për muslimanët. Muslimanët shkojnë në xhami. E para kjo. E dyta, ky thot lidh pej me nyja. Do të thonë magji e pastër. Magji e pastër. Kështu që këtë pejën me nyja lidhjen e këtij babashehut, inshallah ngel shtatzon ky. Sepse në islam kjo gjë është shirk, është magji. Kështu që sa më larg këtyre njerëzve dhe sa më larg këtyre vendeve ne kemi xhamiat. Nuk ekziston në islam objekt tjetër kulti dhe adhurimi për Allahun përveç xhamisë. Thotë Zoti në Kur'an në surën El Xhin, "Wa anna al-masajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada." Xhamitë janë vendet e ngritura ose objektet e ngritura për adhurimin e Allahut, e bashkë me Allahun mos ju lut askujt tjetër. Aty në objektin për të cilin ju flisni, aty i bëhet shok Allahut haptas, dukshëm dhe padukshëm, haptas dhe fshehurazi. Shirku vu, idhujtaria vu, paganizmi vu. Kështu që larg këtyre njerëzve. Larg këtyre njerëzve. Ai ta ka thonë qartë fare, pej me nyja. Allahu çfarë thotë për nyjat në Kur'an? Në surën El Falak. Kul a'udhu bi rabbil falak min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasad. O Zot më ruaj prej së keqes së atyre që fryjnë në nyja. Allahu i ka përmend në Kur'an. Po ça t'i bëj thotë, a bën me ja bo vjehrrës rrafsh, pra mi thonë po po, pa merak do ta vejnë për shembull. Unë mendoj që këto fijet e perit me nyja që keni marrë nga baba shehu, me ja lidh baba shehut. Po s'pranoi baba shehu me i lidh, atëherë merrni këto perat me nyje dhe futni në ujë të kënduar. Dhe ky ujë i kënduar duhet të ketë brenda uthull, kripë, me i knu ca sure nga Kurani edhe me i zgjidh nyjet aty mrena dhe pastaj me e derdh ujin, me e lon për ca kohë, me e derdh ujin edhe pastaj me i djeg këto fijet që ju është që ju janë zgjidhur nyjet. Nëse nuk ka mundësi njeriu me i zgjidh ato nyje se mund të jenë shumë të forta apo të vogla, atëherë priten nyjet në mes, praf, aty ku është nyja, Këputet nyja, po në ujë brenda, në ujë brenda. A mund të falen vaktet që nuk kemi fal gjatë ditëve në syfyr? Hajr inshallah njeriu duhet të pendohet i për atë që ka bërë, sepse njeriu çohet në syfyr për të hëngër syfyrin dhe për të falë sabahun. Çu ka hëngër syfyrin dhe e ka rras gjumin. Hajr inshallah përsëriti namazet që s'ke fal. Kur falemi nëse pa dashje na shkojnë sytë anash, a na është prish namazi dhe duhet përsëritur? Jo. I bien vlerat namazit nëse ne shikojmë majtas apo djathtas, Po nuk prishet namazi, nuk prishet namazi. A mund të punoj si shpërndarës birrash, qofse janë hallall, 0.0, apo aq sa është kufiri i përqindjes hallall, lejohet. E në qofse janë birra haram, që dehin njerëzit, që janë mbi përqindjen e hallallit, atëherë nuk lejohet, është haram. Sepse futet tek hadithi, janë mallkuar për shkak të alkoolit 10 kategori njerëzish dhe një nga këto kategori shpërndarësi. A e ka shkruar fatin Zoti që në momentin që lindim dhe përkundrejt çdo lloj përpjekje duhet do të bëhet vetëm vullneti i tij? Zoti e ka shkruajtur fatin dy herë për njeriun. E ka shkruajtur një herë para se me kriju qiejt dhe tokën 50.000 vjet. 50.000 vjet para se me krijuar qiejt dhe tokën, Allahu ka shkruajtur fatin e njeriut. Dhe për herë dytë e ka shkruajt fatin e njeriut në barkun e nënës. Po jo kur lind. Kur është në muaj të katërt, sa mbush foshnja në barkun e nënës, katër muaj, vjen një melek special që i fryn shpirtin dhe i shkrun jetën, vdekjen, si do të jetojë, ku do të jetojë, ça do të bëjë, edhe kur do të vdesi dhe ça do t'i ndodhi atij mas vdekjes. Të gjitha këto shkruhen në barkun e nënës. Thotë, dhe përkundrejt çdo lloj përpjekje bëhet vullneti i Zotit. Ky është gabim në perceptim. Duket sikur njeriu ka një dëshirë tjetër për shembull, mirëpo Zoti ja ka shkruajt që kështu edhe ky për shembull njeriu ka prirje për t'u bë doktor. E Zoti ja ka shkruajt aty që do të bëhet hidraulik. E ky i shkreti tenton me u bë doktor, s'ka hidraulik. Bon ky me u bo doktor, aty hidraulik, bon ky gjithë jetën me u bo doktor, atje ku është shkrujt, po nuk funksionon kështu. Allahu ka shkruajtur në barkun e nënës atë që Zoti e dinte se ne do të veprojmë në jetë. Po atë çfarë kuptimi ka? Kuptimi është se ti je ti je duke punu se në bazë të punës tate do të merresh llogari. Jo në bazë të asaj që ka ditë Zoti se do të bësh ti. Pra Zoti të ka sjellë në botë edhe pse e ka ditë se çfarë do të bësh, si do të sillesh e të gjitha. Pra Zoti të trajton ty me veprat e tua, jo me dijen e tij se çfarë do të bësh ti. Kështu që njeriu mund të jetë në një moment më i miri dhe mund të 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 shndrohet më i keqi. Argumenti më i fortë për këtë kush është? Ai personi që tha Zoti në Kur'an, shembulli i tij është si shembulli i qenit. Çfarë është historia e këtij njeriu? Historia e këtij njeriu ishte që ky po të bëjte një dua, duaja e tij pranohej në moment. Pra kishte arritur një fazë të adhurimit dhe përkushtimit ndaj Zotit, që çdo lutje i pranohej. Një problem boni ky, do tha Zoti shembulli i tij është si shembulli i qenit. U lut, e pra këtë mirësi që i kishte dhënë Zoti, e përdori kundër kujt? Kundër profetit Musa alayhis salam. Tani unë të bëj një pyetje, shumë të thjeshtë. A nuk e dinte Allahu që ky në filan moshë do të bëjë këtë aktin edhe do, do, do të shndrohet si një e dinte. Po Allahu nuk e trajtoi se çfarë do të bënte ky mas 50 vjetësh. Allahu e trajtonte për çfarë ishte ai deri në atë moment. Ky në atë moment ishte perfekt. Ky deri në atë moment ishte korrekt. Dhe Allahu e trajtoi këtë njeri siç ishte ai. Marrim një shembull tjetër, Ebu Sufjani. A nuk e dinte Allahu që Ebu Sufjani në moshën 50 e sa vjeçare do të bëhej musliman dhe një nga ndjekësit më të mëdhenj të pejgamberit alayhis salatu selam? E dinte Zoti apo jo? Po ky është ai që ngriti luftën e parë, luftën e dytë, luftën e tretë, luftën e katërt, gjitha, le të themi, planet për të vrarë pejgamberin alayhis salam, të gjitha i ka kurdis Ebu Sufjani kur ishte në kohën e xhahilijetit. Përveç Bedrit që ndoshta dhe nuk ishte krejt e kurdisur prej tij, po. Po si ka mundësi? Ka pra mundësi se Zoti e trajton njeriun në sajë të asaj që bën njeriu, jo çfarë e ka ditë Zoti se do të bëjë njeriu. Dhe kur ne mi themi është shkruajtur fati i njeriut në barkun e nënës, domethënë Zoti ka shkruajtur çfarë e ka ditur Zoti se do të bëjmë ne. Nuk ka diktu Zoti gjëra të tjera ndryshe nga çfarë do të jetojshim ne. Kështu që s'do të priste Zoti tani. Se ça do të bëjmë ne që ta shkruajnë melajket? Zoti e di. Për këtë arsye tha pejgamberi sa selam, kur u pyet, tha pejgamberi i Zotit, po si është kjo punë? Çfarë përgjigje dha pejgamberi sa selam? Tha, "I'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa lah." Punoni, pra punoni, veproni me vullnetin tuaj, me dëshirën tuaj, me zgjedhjen tuaj, se gjithsecilit do t'i lehtësohen veprat e vendit të tij. Xhennetliu do të sillet në këtë botë si xhennetli. Xhehenemliu do të sillet si xhehenemli. Gjithsecilit i lehtësohen në këtë botë veprat për vendin në të cilin ai është krijuar. E ke pa ti besimtarin kur bon ndonjë gabim? I rri mendja aty. I iki namaz pa fal, e po si i bohet, se unë s'e kisha mendjen, s'e ngjova zilen, e ku di i rri mendja aty pse se i ke ik i sabah pa fal për shembull. Ose i ka dalë një namaz nga koha. Ka pi një herë alkool gabimisht, ka kujtu se është ujë, ka pi alkool ose raki gabimisht. I rri mendja o Zot i madh, 200 herë tu ta bo atë pyetje. Po ky është argument se s'është kriju ky njeri për xhehenem. Kurse ky tjetri, për shembull po ta shohësh, çfarë thu ti mor vëlla, po edhe shkenca e thotë se të bën mirë për zemrën o vëlla. Pra ky jo vetëm që s'ka problem me e pi, po ta jep edhe argumentin shkencor që të bën mirë për zemrën ose për mëlçinë. Çfarë thu ti vëlla, si më për ditë çohesh ti në pikë mëngjesit vëlla falesh në katër? Ua, po si ka mundësi vëlla? Jo, vëlla, unë flej në katër dhe çohem në 10 për shembull. Kurse ai besimtari një herë i ka dalë namazi nga koha e vet, i rri mendja gjithë jetën aty. Jam pendu, a ma pranon Zoti si i bëhet, më ka dalë sabahu. Ky është argument vëlla se ky s'është kriju për xhehenem inshallah. Kurse ky tjetër si thotë vëlla, ftohtë i madh. I lani komti unë ftohtë ndihmë vëlla, ua, po si ka mundësi vëlla. Ua, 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 çfarë sakrifice. Si rrini vëlla 15 orë pa hëngër, 18 orë pa hëngër. Ua, ua. Po pse duhet me i dhon lekët e tuaja të varfërve vëlla? 2.5% unë me zor i kom fitu ato lekë, ku dëgjon. Po edhe taksat i paguajmë shtet, ku dëgjon. S'është kriju më ky, nuk është kriju për këtu matan. Është kriju për kënej. Pa mund të udhëzohet ky, mund të udhëzohet, ne s'e dim. Për këtë arsye ne duhet të bëjmë sebepe, duhet të bëjmë shkaqe, duhet të flasim, duhet të këshillojmë se ndoshta bëhemi sebep i, i orientimit të njerëzve. Kështu që E ke keqkuptuar muhabetin. Shkrimi i fatit do të thotë Zoti ka shkruar për njeriun në barkun e nonës atë që Zoti e ka ditur se njeriu do ta bëjë derisa të vdesi. Kështu që ne po ecim sipas kujt fati? Ne po ecim atë tonën faktikisht. Kështu s'na ka fajin Zoti. Për asgjë. Elhamdulillah. Kështu që grahi punës, bëj sebepet, lodhu, mundohu, puno e mos loz me këto gjëra. A ban gruja me shku në haxh nëse burri nuk do me shku? Ose thënë ndryshe nëse burri ka lujt mendsh dhe thotë gruas nuk ke për shku në haxh, çfarë duhet të bëjë gruaja në këtë rast? Se një burrë i mirë Tamam, nuk e ndalon gruan e tij nga vajtja në haxh. Po si i bëhet për shembull, ndoshta s'janë mundësitë. Atëherë shihet nëse është udhëtim i sigurt dhe ka femra të tjera që janë bashkë, pra udhëtim i sigurt me femra të tjera dhe është haxhi i parë, haxhi i Islamit ose umreja e parë, umreja e Islamit, lejohet që gruaja të shkojë edhe pa burrë apo shoqërimin e një burri, edhe pa lejen e tij. Lejohet që të shkojë edhe pa lejen e tij, sepse në këtë rast burri po urdhëron për mëkat. Burri që i thotë gruas nuk ke për shku në haxh, po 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 urdhëron për mëkat. Ë? Ç'e the? Ë, pra burri në këtë rast po urdhëron për mëkat, për gjynah. Dhe pejgamberi alayhis salam ka thënë la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Nuk lejohet që t'i bindesh krijesës kur kundërshtohet krijuesi. Pra burri thotë s'ke për shku në haxh, po kundërshton krijuesin. Atëherë gruaja në këtë rast ka të drejtë mos t'i bindet atij, porse kushti është të jetë udhëtim i sigurt dhe me një grup femrash. A ke mundësi me më shpjegu dy bajramat, Fitër Bajrami dhe Kurban Bajrami, kur fillon dhe kur maron? Po si ore, të shpjegojmë tani. Fitër Bajrami fillon me akshamin e një nate përpara dhe mbaron ditën e Fitër Bajramit për namaz të akshamit. Pra nata e Fitër Bajramit hyn me thirrjen e ezanit të akshamit ditën e fundit të Ramazanit dhe dita e Fitër Bajramit mbyllet me thirrjen e ezanit të akshamit të ditës së parë të Fitër Bajramit. E krym. Kurban Bajrami, darka e Bajramit, pra darka e Kurban Bajramit nis me ezanin e akshamit të ditës së Arafatit. Pra sot ka qenë dita e Arafatit, për aksham u thirr ezani, ka hy darka e Kurban Bajramit, një natë përpara ditës së Kurban Bajramit, hyn nata apo darka e Kurban Bajramit dhe vazhdon ditën e parë, dita e Kurban Bajramit, pastaj kemi ditën e dytë, ditën e tretë, ditën e katërt deri në ezan të akshamit. Hyni ezani i akshamit, ka mbaruar dita e tretë plus ditës së parë të Kurban Bajramit. Pra thënë ndryshe Fitër Bajrami është një ditë nga akshami në aksham, ndërsa Kurban Bajrami është katër ditë nga akshami në aksham. Një është Kurban Bajrami, pastaj tre ditë të tjera deri në ezanin e akshamit të ditës së katërt të Kurban Bajramit. Si të përshtatemi me oraret, se nuk kemi kalendar, pra kjo është pyetja që bëhet shpesh kur dikush don me agjëru e kështu me radhë. Keni kalendarin e zakonshëm. Ecni sipas kalendarit të zakonshëm. Aty ku thotë imsaku, ndërprite dhe aty ku thotë akshami, çele. Çdo kalendar i zakonshëm. Nëse gruaja hyn në xhenet ndërsa burri hyn në xhehenem përkohësisht për t'u pastruar, gruaja do të presi burrin që të dalë nga xhehenemi? Jo më inshallah bëhet sebeb gruaja që mos të futet ky qypi, që mos të futet hiç në xhehenem inshallah, e tërheq gruaja inshallah pa shku në xhehenem. Ashtu siç tërheq burri gruan pa shku në xhehenem. Kështu funksionon në origjinë. Pra në origjinë bëhet sebeb burri për gruan që ta mori me vete në xhenet, ose gruaja për burrin që ta mori veten për ta mori me vete për në xhenet. Nëse ndodh që ky qypi ose kjo avdallja do të shkojë në xhehenem për ca kohë, atëherë normalisht që ai tjetri pret, normalisht ta presi, ta presi. Kështu që mos u vën siklet, do të presi, do të presi, rri i qetë. A është haram kjo midhja dhe e ka pru me foto i shkreti? Pyetja është për midhjet. Hapja telefonin, se gjynaf i shkreti, hapja telefonin. A thot, aman thot se jemi me i darkë thot dhe na kanë bo me fiksime. Midhjet dhe çdo gjë që ka deti është hallall, në mendimin më të saktë të dijetarëve. Ka mendim, po është mendim i dobët. Mendimi më i saktë është që huwa tahurun ma'uhu el hillu mejtetuhu. Çdo gjë që është në det është e pastër dhe hallall, edhe nëse e gjen të ngordhur. Kështu që stresit zero mëshoj. Me bismillah. A mund të vendosim byzylyk ku në to është shkruajtur dhe ajeti kursi? Jo. Nuk ka zbrit Kurani për t'u bërë unaza as për t'u bërë byzylyk. Kështu që nuk bën. A është farz apo synet mos me i pre flokët dhe thojt gjatë 10 ditësh Dhulhixhes? Ka disa mendime, disa opinione për këtë çështje. Ka një mendim që thotë është e urryer një gjë e tillë, ka një mendim që thotë nuk është e urryer një gjë e tillë dhe këtu rrafin mendimet kryesore të medhhebeve. Pra, shumica e medhhebeve thonë që nuk është e mirë kjo gjë, nuk është e preferuar, është mekruh që njeriu në këtë 10 ditësh, nëse do të bëjë kurban, të presi flokët apo thonjtë e tij. Është mekruh. Ç'do thotë mekruh? S'është mirë me e bërë, po nuk ka mëkat, nuk ka gjynah për këtë punë. Dhe kemi një medhheb nga katër medhhebet, që është medhhebi Hanefi, që thotë hiç s'ka lidhje fare, priti thojt. E shkurtoi flokët e qethi, s'ka lidhje fare. Nuk ka lidhje fare. Ky është mendimi i dytë. Dhe kemi një mendim të tretë që është tek Hanbelit. Pra Hanbelit për këtë çështje kanë dy mendime, që thotë është haram duke u nis nga hadithi që thotë nëse hyn hëna e Dhulhixhes dhe ndonjëri prej jush do të bëjë kurban, atëherë mos të prekë flokët as thonjtë as lëkurën. Ai që do të bëjë kurbanin ose ai për të cilin bëhet kurbani, pra ti jep parat edhe ty të përfshin ligji dhe rregulli. Pra thjesht me e ditë që nëse dikush i qeth flokët ose i pret thonjtë, kurbani i tij është i saktë. Nuk ka të bëjë kjo me saktësinë e kurbanit. Kurbani është i saktë, stresi zero për sa i përket saktësisë së kurbanit apo saktësisë së bajramit e ku dëgjon etj etj. Pastaj varet se ku është njeriu ke medhhebet. Nëse është tek hanefit, e ka stresin zero. Nëse është tek medhhebet e tjera ka bo mekruh. Kështu që nuk është ndonjë çështje pa subhanallah, është është bërë kjo çështja e flokëve sikur me dal njeriu nga feja është rëndu shumë, domethënë. Kështu që nuk, ok, pa mendimin që ne mbështesim është ky mendimi që s'bën, është haram. Po kjo nuk ka lidhje me vlefshmërinë e kurbanit. Pra dikush u qeth, a vlen kurbani i tij? Po vlen se s'ka lidhje fare. I preu thonjtë dikush. A vlen kurbani i tij? Po vlen, më kurbani vlen, nuk ka lidhje. Me vlefshmërinë e kurbanit nuk ka lidhje. Kur ne nuset sprovohemi me diçka dhe durojmë, që mos prishen marrëdhëniet familjare të burrit me vjehrrën dhe me vjehrrën. Dhe ne durojmë dhe bëjmë sabër. Se sa herë që flasim ne nuset bohet belaja. Tash, meqenëse ne durojmë, a është e lejueshme të flasim me ndikënd të besueshëm, që ta nxjerrim mërzinë tonë mos ta mbajmë përmrena? A quhet durim nëse ne e shprehim diku? Elhamdulillah. Ka halle, ka halle të tilla, siklete të tilla. Më e mira është që këto gjona mos me i shfaq, mos me i thon askund. Përveç se nëse do të konsultohesh, përveç se nëse do të konsultohesh, do me gjet i rob që me u konsultu me të, ama vetëm me e nxjerr kështu, po durimi ky pra është. Durimi cili është? Me e majt, me e frenu, me... Fjala durim, ça do të thotë? Vetëpërmbajtje. Momentin që ti e shpreh dhe e thu dikujt, ok, ti lirohesh, po ke dalë nga durimi, nuk quhesh më durimtar, nuk quhesh më durimtare. Përveç se nëse flet me dikë që do të qajsh hall, apo do t'i marrësh ndaj mendje, apo me e thonë vetëm për shfryrje, nuk bën. Me e thonë vetëm për shfryrje, nuk bën. Po si t'ja bëj për shembull? Futu në dhomë, mbylle dhomën e shprehu. Se do me e nxjerr, qite. Ik në mal atje, drejtoju malit e qite, ça ke përmrena. Kam dëshirë që prindi të dërgoj për umre. Mirëpo babai im ka disa borxhe të vetat. A lejohet që unë ta çoj atë për umre? Ti njëherë o vlla si fillim laj borxhet e babës. Se po të shko baba në kokërr xhehenemit me këto borxhe që ka. Qite njëherë prej xhehenemit babën duke i la borxhet, inshallah. Pastaj boj umre, boj haxh, boj të gjitha. Pra gjëja më e mirë që ti mund të bësh është t'i lajsh borxhet babës. Po në qoftë se është situatë që është në kontroll, bon që me i bo babës umren, nuk ka asnjë lloj problemi. Pra nëse situata është në kontroll, pra është një borxh që dihet, po është borxh i menaxhueshëm nga familja e nga baba vet, jemi në afate për shembull, e ka baba i borxh, po ky borxhi e ka afatin për shembull 5 vjet. A bon që me e çu babën n'umre? Bon, s'ka asnjë lloj problemi. Përderisa jemi në afate dhe është situata në kontroll. Ama në qoftë se situata ka kalu koha e borxhit dhe ti do me çu babën n'umre, jo mor vëlla, mos e ço n'umre. Laj njëherë borxhet, edhe pastaj po u bo gjë për umre, le të bëhen. Pra duhet me fillu një herë me borxhet. Përveç se nëse situata është në kontroll për sa i përket kohës, për sa i përket Për sa i përket mundësive. Kam fillu me bo namaz dhe më janë kujtuar disa gjynahe që kam bërë përpara martese dhe kam fillu me bo istigfar për ato gjynahe, a më pranohen? Inshallah po, pse jo? Allahu thotë në Kur'an, kush mund ta pranojë pendimin përveç Allahut, kur njerëzit pendohen? Kush mund ta pranojë pendimin përveç Allahut? Allahu e pranon pendimin. Kështu që hajër inshallah. Hajër inshallah taala. Ka një lutje interesante nga pejgamberi alayhi salatu selam që i përfshin të gjitha. Allahumma ighfir li ma qaddamt wa ma akhart wa ma asrart wa ma a'lant wa ma anta bihi a'lamu minni. O Zot, më fal çfarë kam bo e çfarë do të bëj. Çfarë kam bo haptas dhe çfarë kam bo fshehurazi. Dhe m'i fal o Zot gjynahet që ti i di më mirë se sa unë dhe unë i kam harru. Kështu që boje këtë dua në mos i hap derën shejtanit, me u bo me fiksime dhe me vesvese. Nëse nuk e ther vetë kurbanin, por jep lekët që ta theri dikush tjetër, a duhet edhe në këtë rast? Po, e tham. Po, edhe në këtë rast. A më lejohet që ta bëj hipnozën mjekësore, pra a lejohet në Islam, hipnoza mjekësore lejohet. Nëse bëhet nga një mjek i besueshëm. Nëse është nga një mjek i besueshëm, lejohet hipnoza mjekësore është shkencë, është s'ka lidhje fare, domethënë, me atë hipnozën e magjive apo të xhinëve, s'ka lidhje fare, kjo është komplet gjë tjetër, është metodikë shkencore që zhvillohet, ka një protokoll që zhvillohet dhe është hallall, kushti i vetëm i hipnozës mjekësore është që mjeku që e bën të jetë njeri i besueshëm dhe adapt i asaj fushe. Thonë se është gjynof, gjynof do të thonë mëkat gjynah, të presësh thonjtë kur është duke ra dielli. Jo, s'ka lidhje fare. Nuk ka lidhje fare. Tu ra, tu u ngjit, në mes, anash, majtas, djathtas, s'ka asnjë lloj problemi. Motra ime dëshiron me u feju me datën 6 i 6 2025. Ajde qoftë për hajër motrës, o zoti i madh, Allahu e bekoftë. Mirë po i bie ditë e kurban bajramit thot dhe ditë e premte. Hajde, mashallah. Motra jote dashka me u feju në ditën më të mirë që ka kriju Zoti, dita e kurban bajramit. I qëllon Kurban Bajram po i qëllon dhe Xhuma. Mirë, deri tani jemi mirë. Mirëpo, familja e atij djalit po i thojnë djalit, këto që japin fetva këto të mençmit, këto të zgjutit, nuk bon m'u feju se është mes dy bajrameve. Po s'është mes dy bajrameve, jemi ditë bajrami, ka maru. Deri dje ishte mes dy bajrameve. Tani kemi hym, kemi kalu. Dhe thonë që është ditë e pram, e premte, pra një mes dy bajrameve, e zeza e madhe. E zeza tjetër është dhe ditë e premte. Po kush e tha që dita e premte është ditë terse, të faltë Zoti. Ky është zbulim autokton. Ta tonët kur i zbulojnë, s'ka gjë që ohet në tokë. Prandaj o është deshë mendimin tat thot bën apo bën në që ç'ke me të. Nuk ka ditë tersi te Allahu, nuk ka natë tersi te Allahu. Tersin e keni ke truni i vogël. Gjithë trunat punojnë kështu, truni i cave punon mrapsh. Ene bën atë që quhet xhiron bosh. Edhe krijon këto këto lloj halucinacionesh. Si jemi me kohën? Ë? Edhe 4 minuta. A është e lejume kurbanin akika ta bëjmë për Bajram? Jo mor vlla, jo, nuk është e lejume. Kurbani akika është në vete, kurbani Bajramit është në vete. Ja po t'i bashkojmë gjithë kurbanet e kalamajve edhe të Bajramit, bëjmë një për të gjithë me i njet. Kurbani i akikas është kurban në vete, mund ta bësh ditën e Bajramit, mund ta bësh darkën e Bajramit, mund ta bësh të nesërmen e Bajramit, mund ta bësh jashtë Bajramit. S'ka lidhje akika kur bëhet. Ndërsa kurbani i Bajramit është kurban në vete. Pra ti nuk mund të bësh një kurban me i fut të gjitha mrena. Kurbani i Bajramit është kurban në vete. Kurbani i akikas është kurban në vete. A mund ta bëjmë kurbanin e akikas për Bajram? Po, nëse e kam bërë kurbanin e Bajramit që kam për obligim, Mund të bëj dhe kurbanet e akikave të gjithë kalamajve që s'i kam bo. S'ka asnjë lloj problemi fetarisht. Nuk ka kusht kur bëhet kurbani i akikas, pra kurbani i fëmijës, nuk ka kusht dhe ditë kur bëhet. Po s'e bone ditën e 7, pastaj është e lirë situata. Që mund ta bësh për Bajram, mund ta bësh mas Bajramit, mund ta bësh para Bajramit, mund ta bësh anash Bajramit, majtas Bajramit dhe djathtas Bajramit. S'ka lidhje mo se kur e bën. Edhe ditën e Bajramit, po edhe ditën e Bajramit mund të bësh akikën. Vetëm mos i bashko. Dikush më ka thënë që një grua ka shpif për mua lart e poshtë. Tani ajo është e ndarë nga burri. A është kjo shenjë që ajo më ka hym hak mu prandaj dhe Zoti Po pra po të ka prek ty në momentin që preku ty Po pse duhet me i lidh gjonat kështu mor burrë? Kaq e rëndësishme të duket vetja ke Allahu që në momentin që foli për ty shpërtheu atje matanë? Elhamdulillah. Ça me bo? Po ndoshta s'ka lidhje fare, ndoshta mund të jetë kjo. Po ti mos jep kaq rëndësi vetes. Ka fol për ty edhe bam, u nda nga burri. O Zot na jep sabër, o Zot i madh. A bëhet kurban për martesë? Po, bëhet kurban për martesë. Ditën e dasmës, Ther kurban, ipu mish fukarejve, ftoj njerëzit në gosti, po. Amo kurban martese, që thu ti meqë u bo martesa duhet të bëjmë kurban, nuk ka kështu fiks, por nëse e bën me nijetin, erdhi dikush tek pejgamberi alejhi selam dhe tha o pejgamberi i Zotit, jam martu, tha. Hajt qoftë për hajër. Boni duan pejgamberi alejhi salatu selam, barakallahu leke wa baraka alejke wa xhema bejnekuma fi khajr. Tha, a ke bo gosti? Tha jo, s'kam bo. Tha, bëj gosti qoftë edhe me një dash, ose dele me një fjalë. Bëj gosti qoftë edhe me një dele, pra me kuptimin meqë u martove. Mos u gëzo vetëm o burrë, gëzoj edhe njerëzit, të bëjnë dua për ty, të bëjnë lutje për ty. Vetëm për vete, mos u bëj egoist. Pra në këtë kuptim, po, amo që thush ti, djo, kur jam martu unë, nuk kom bo kurban. Tani a do të bëj kurban meqë s'kom bo atë, jo, s'ekziston kjo gjëja në islam. Nuk ekziston. Kurban martese nuk ekziston në islam. A, në qoftë se ti kur martohesh, ther 10 kurbane, ushqen njerëzit, ose theri viç, e tha, bëj gosti qoftë edhe me një dele, ose me, me i dash. Jo, po unë du me ther viç, mashallah. A duhet mushi moshën vi, s'ka lidhje me këtë kurban bajramin. Mund të jetë viçi 6 mujsh, s'ka lidhje. Mund të jetë delja, ë, mund të jetë qingji 3 mujsh. E të bo kurbanet për shembull për për dasëm ti dhe thu sa sa veta kam ftuar në dasëm? Kam ftuar në dasëm për shembull 100 veta. Shumë mirë, do t'i bëj gjithë secili ka i gjys qingji. E qingjat janë 3 mujorsh. I bie që theri sa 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 qingja? 50. E bir e bir. A quhet? S'ka lidhje fare. Domethënë, e rëndësishme bëj gjak. Pra me kuptimin e ushqej njerëzit, se mos thotë njoni kur martohet tha hoxha duhet me bo gjak. Jo, me kuptimin që që bëj sevap në këtë kuptim. A lejohet të marr gusël ditën e enjte për të qenë i pastër ditën e premte? 24 orë. Pa e mend dot e rëndësishme. Njeriu është prej synetit që të lahet ditën e xhuma. Po nëse nuk ka mundësi të lahet për ditë xhumaje dhe do të lahet të enjten në darkët, pra darkën e xhumas, është okay, nuk ka problem. Nëse femra pren kurban për kurban bajram, A duhet dhe ajo që mos të heqi gjë nga trupi, po, e përfshin ligji dhe femrën. Nëse është ajo që do do t'ia heqi kokën, po e përfshin e përfshin rregulli dhe nëse është femër. O është ndoshta një pyetje që do të bëj me qesh, po më intereson. Hajde. A është gjynah të shkosh në banjo me telefon në xhep? Vallai kjo është pyetje e bukur për Zotin. Kjo është sëmundja e rinisë sot. Pasha Zotin shumë, nuk du të them gjithë, kur shkojnë në banjë shkojnë gjithë me celular në xhep. Se çfarë lezeti i nin hapjes celularit më boni hallall kur janë nuk e di se çfarë lezeti ka ai muhabet. Dhe kjo tregon çmendurinë e brezit. Në të gjithë logjikën njerëzore, nga krijimi i Ademit alejhi selam deri në ditë të Kiametit, robi shkon në banja për të maru punë, brezi i sotëm shkon në banja për të hap celularin. Paska dhe më keq akoma. Kështu që nuk bën. Njeriu shkon në banjë, banja është veni ku rrinë ato ato gjonat. Banjo shko maro punë dil shpejt. Ai ulet aty, aha. I ka ngel edhe ca gjona për të pa për shembull. O mendje, o kokë, thirri mendjes, o rrotë. S'ka nuk është brezi i teknologjisë, brezi, brezi i IT-së, ka edhe mëhalet me celular. Ne i thotë nga Tetova, kur vdesin gratë, burrat nuk shkoj, nuk i shikojnë pasi ajo lahet kufoma dhe nuk hyjnë në varr që ta varrosin, sepse thonë ka dalë nga nikahu. Faktikisht ky është një mendim nga medhhebet e Islamit, është një mendim, po nuk është mendimi i saktë. Mendimi i saktë është se nuk shkëputet, mbetet gruaja grua e tij edhe masi vdes. Dhe mbetet burri burrë i saj edhe nëse ai vdes. Prapë është gruaja e tij o burrë i dheut. Pse kjo gruaja që vdiq, i thonë gruaja kujt? Gruaja e filanit, pra vazhdon të jetë gruaja e tij. Edhe ky burri që vdiq është burri i kujt? Burri i filanës. Ka dalë nga nikahu, si dilka nga nikahu? Vazhdon të jetë nikah. Ky nikah në këtë botë që kush vdes në kurorën e dikujt do të jenë bashkë në xhenet, si si u prish, nuk prishet më nikahu. Kush tha që prishet nikahu me vdekjen? Allahu thotë në Kur'an, ata që besuan dhe bënë vepra të mira do t'i bashkojmë në xhenet me me familjarët e tyre. Normalisht që vazhdon. Argumenti para se me vdek pejgamberi sa sem disa ditë para se me vdek pejgamberi sa sem disa ditë Nëna e besimtarëve Aisha është ankuar nga një dhimbje koke që ka pas. Po e ke parasysh që gratë ankohen më shpejt edhe nuk është se e kanë durimin e burrave. Dhe e gjeti pejgamberi sa sem Aishën duke thonë wa ra'sa, sa më dhemb koka. Siç themi në shqip, vdiqa prej kokës, si me thonë. I tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, o Aisha, tha mos u mërzit, se po vdiqe, Do të laj unë, do të qefinos unë dhe do të fus në varr unë. Me shaka pejgamberi alayhis salam. Tha o Aishe mu po më dhemb koka faktikisht. Pra pejgamberi sa ka pas dhimbje të rëndë koke, do të thonë nga fundi i jetës tij sallallahu alaihi wasallam ka pas me periudha. Kështu që thënia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, o Aishe mos u anko se mu më dhemb koka, po megjithatë me shaka, po vdiqe do ta laj unë xhenazën dhe do të qefinos unë. Jo, dilte prej niqahu, s'dilte pra prej niqahu, të faltë Zoti, të faltë. Okej, po mjaftohemi me kaq inshallah. A lejohet para bashkëshortit me pre kurban sepse bashkëshorti deri tash nuk ka pre kurban dhe njerëzit më thanë mu se nuk bën me pre kurban para se me pre bashkëshorti. Po pse s'e pret bashkëshorti për shembull kurbanin? Që e ka trim. Paska frikë me therë kurban. Bëje kurbanin motër mos e vrit mendjen. Jam një vajzë që kam parë mesazhet e një shoqes time që me motrën e vet më kanë bërë magji dhe më kanë hedhë sheqer të yshtur. Hajr inshallah lej Zotin edhe pastroje venin aty me ujë të knum lej Zotin edhe mos u lidh ma me to shkëputu prej këtyre njerëzve. Kam parë një video online të Sheikh filanit përmend emrin, thotë ku thotë që këto filtersat që i ndrojnë imazhin njeriut janë haram. E saktë. Që i ndrojnë imazhin njeriut Si këto që bon e bon njeriun fëmijë të vogël për shembull. Nuk bon. E ka ai hoxha ka thonë të saktën. Ka thonë të drejtën. Jam një nënë që i fali 5 kohët namaz para 3 javëve. Më ka rre reja e paska rraf nusja këtë shkretën. Jam një nënë fetare thot fali 5 kohë namaz para 3 javëve më ka rra reja, para e ka rraf nusja. Dhe nuk më folte. Dhe më ka kafshu në shpinë. Pirë, pirë. Kjo qeka kështu, tha, qeka egërsirë. Kjo qeka nuse. Thot, ja kqyri fëmijët, thot, ja bëj punët e shtëpisë. Dhe arsyeja ishte pse e pyeta si ja kalove nga familja jote, a ishin mirë? Tash thot, vajzat nuk po ja falin. Po djali nuk po na fol neve pse nuk po ja falin gocat nuses atij. Ishalla ha çunin kjo naj dite. E han çunin në dhomë. Këta nuk janë njerëz. Ju Zoti ua lehtësoftë. Kjo vetëm femër nuk është, vetëm nuse nuk është. Qofse është kështu siç është bo pyetja që kjo ka kafshu vjerrën në dhomë, Kësaj duhet me i bo tetanozin se mund të jetë një nuse e tërbuar. Duhet me e lidh ca kohë. Ene me e nxjerr të jetojë atje si qen. Një të afërmit tim i ka thonë një grua me e tymos shpinë me tesha të vdekurve. O Zoti i madh, çfarë çfarë bëhet këtu më vëlla për Zotin. Po ç'janë këto muhabete me tesha të vdekurve me tymos shpinë. Magji. Punë shejtansh, punë dreqnish. Largojini këta njerëz nga jeta juaj. Mbaroi koha. Vallai ke drejt për Zotin. Mirë, atëherë po mjaftohemi me kaq inshallah taala, Zoti na faltë dhe na mëshiroftë. Subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik.